Besoj keni vret Instagram, kur të bani një foto swipe në ndjath, e sheni që është komplet një foto. E unë sot kam i kallëzu se qysh me bo, edhe është kogja let. Çka na vim për sot është një foto që është landscape mode, të më thonë gjan e bome, edhe Photoshopi, edhe Instagrami normal. Besoj që e ki Instagram, tek që bëj kështu çta. Nëse se den mirë Photoshopin, veç shkoj hapa sopi që sojna, edhe nuk i me pas probleme. Unë e kam qëtu një foto që kom pas bo në motk, kur jam kon me shok hiking, edhe për shembull po du me postu qëta në dy pjesë. Pjesa por më konë që kja ona majt, edhe pjesa dytë më konë që këne. Instagramin e formatin e Instagramit besoj e dini, për me marrë mas shumë të hapësirë në Instagram, është 1080 piksela gjan, edhe 1350 piksela të poshtë. Dhe më thonë që ashtu mund është me marrë hapësirën matë modhe në Instagram. Se e ki 16.9, po ashtu është, kur e kishmi shti që të foto në Instagram normal, del shumë e vogël, nuk nëzaj shumë ven. E ki edhe 1080 me 1080, pa jo është 4 orë, e 1080 me 1350 është super, dhe më thonë hapësirë matë modhe në zen. Tash na që të formatin 1080 me 1350, e logaritëm në dy foto. Se na qëta kena me ndo në dy vena. Dhe me thonë, unë e pju kalëzej se qysh me ndo në dy vena. E ju mëni me bo në 3, 4, deri në 10. Tash për shumë e kena ndo qëta, 1080 me 1350 edhe 1080 me 1350. Na do të me kalkulu sekuencën në Photoshop, këto dyja kur bohën bashk, me ardh ajo hapësira që neve për na vymë për me prej. E qysh e bojmë ata? E shumëzojmë për shembull, e kena një foto 1080 plus edhe fotoja tjetër që është 1080. Edhe dhe me thona kena me mbo 2160 piksela gjan. E te poshtë e lëna vesh 1350 se ajo rrë në stop standard. Nëse i kështë pas 3 foto, e ban 1080 herë 3. Edhe për shembull e kështë bo 3240 piksela gjan, edhe 1350 piksela të poshtë. Tash e bëjmë create new, që të në ndjath e shkryna 2160 piksela width, që është gjerësia, edhe 1350 piksela height, që është lartësia. Edhe e bëjmë create. Tash për vreni që na u ka kriju që ashtu që shtam, edhe normal e bëjmë foton drag and drop në Photoshop. Për mi hek që të vijat e bordha për mi që mos mu po, mujna foton me rrit pak, me bo resize, edhe plus me e qitë si në mes, vetin taman me bo fix. Ok, super. Tash e selektoni foton këtu poshtë, edhe shkoni te view, edhe e boni new guide layout. New guide layout i bjen qëti do vija qëtu ku unë e po kam qef. Tash nëse kemi postu 2 foto, e len columns, i thojnë kolonat, e len numrin 2. Nëse kemi postu 3-4 foto, e len për shembull 3. Amo te 3 që normal që fotoja i shkon ma e modhe. Ok, na e lojna 2, edhe qëtu gëtër du të më konë zara. Qëka është kjo gëtër? është që kjo vija në mes qëtu, mës me pas numër. Për shembull se nëse ka numrin ne, ta qëtë një vi që është e ndo me fotoja. Edhe ti nuk pëdën që ta, po dënë më konë komplet seamless. E pa dokshme. Edhe tash dhe më thonë e lëna veç 2, edhe këtë tjera t'i lëna zara. Rose nuk du të më konë e klikume. Edhe klikoni, ok. Tash na ka kriju qëtë guides, edhe tash shkoni te ikona e pest, në ndjath, klikoni me djathën, ju e keni normal crop tool, klikoni me djathën edhe e merrni slice tool. Slice tool i bjen veç me prej, edhe tash klikoni qëtu nalt slice from guides. Kje e krijon vetë një slice, që ku është një foto këtu edhe 2 foto këtu. Edhe shkojmë file, export, save for web, legacy. Që kjo është hapi fundit për me bo save. Doni me pas foton JPEG, normal, kualitetin e bani maksimum, pse jo, optimized, që ta mund është me zvëglu me pas se qka jetu bo. Edhe qëtu të image size, nëse rasisht e ki pikselat në ryshe, i len qysh këta është ma herë, dhe më thonë 2160 me 1350. Përqindja 100%, edhe e bojna save. Ta shtap që më mund është me bo save në desktop dikun, edhe me shkru insta photo, edhe e bani save. Ta shqe ku ta kryet një folder vet, images, edhe e hopum, e shumë i që 2 foto janë ndome për gjyst. Pi qas telefon edhe pjo kalzaj edhe në Instagram se qysh mi uploadu. Ok, qka bani tash, shkoni te plusi këtu, edhe i keni qëtu fotot. Mundi me pas vendat e ndrum, po jo logaritmi që ka më konë kitë normal që shdo të më konë, edhe që të dy shajat poshtë i klikoni që me marë hapsirin sa ma shumë të modhe, e selekton të me thonë një foto, ta ne ban carousel që kemi selektu ma shumë tjera, edhe dytën që ne. Edhe tash e ban next, tash për vredin që ke qështu, po normal kur të postot nuk e ka me pas që të vijen qëtu në mes. Këto mund është me shkru diçka, edhe e ban share. Tash të me thonë kur të e ban një swipe në ndjath, e shene që është fotoja komplet. Shumë nice, ha? Qike ka video, nëse ju ka pëlqy, bëne like,
Po nëse të pëlqej shumë, bëni edhe subscribe se kam e post si tutoriale interesant. Bëni follow në Instagram mos harro, mos e ke deri atë edhe shihim në videon e ardhshme. Peace out.